Një shpërthim i fuqishëm tritoli tronditi familjen Dreca në fshatin Paçram të vau të Dejës mëngjesin e kësaj të martë. Kreu i rithemelimit për vaun e Dejës, Bernard Dreca, bashkë me nënën, po niseshin për rrugë, ku shpërthen makina në oborrin e shtëpisë, por fatmirësisht të dy shpëtojnë palëndime. Report të vë ka siguruar pamjet nga kamerat e sigurisë së banesës, ku shihet Dreca që ndez makinën dhe vetëm pas 3 sekondash shpërthen tritoli. Lënda plasëse është vendosur në pjesën e përparme të automjetit dhe mendohet që të ketë shpërthyer sapo makina është ndezur. Një tjetër pamje është ajo që tregon momentin kur autorët kanë hyrë në shtëpinë e kreut të rithemelimit të PD-s dhe të maskuar vendosin qetësisht lëndën plasëse poshtë makinës së Drecës. Këto prova materiale janë sekuestruar nga policia e cila pritet të zbardhë ngjarjen dhe të identifikojë autorët. Për kryetarin e rithemelimit në vaun e Dejës, atentati i tij lidhet me funksionin politik. Nuk është i vendosur mina Bernard Dreca, po është i vendosur mina kryetarit Partisë Demokratike Dreca Voldensit. Dhe kjo dihet haptëm sepse këto janë të mirë organizum për një sulm të tillë. Thirrja është duke filluar që nga kryeministri, që nga ministri mbrendshëm, që nga drejtorët e përgjithshëm, ti distancojnë policinë nga politika. Sepse në zonën e Voldensit dihet se gjithmonë përzihet policia me politikën. Distanconi policinë nga politika. Lërini njerëzit të votojnë lirë, të votojnë vullnetin ku duan vetë. Në shtëpinë e Bernard Dreces mbërritën edhe kandidati koalicionit Berisha Meta për Bashkinë e Vau të Dejës, Zef Hila dhe deputetja Greta Bardeli, të cilët fajsuan mazhorancën për gjuhën e urrëties dhe i bën thirrje ministrit të Brendshëm të zbardhë ngjarjen. Ti bëj thirrje ministrit të Brendshëm Zoti Çuçi, drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, të marrin masa të menjëhershme që ky rast kriminal të zbardhet sa më shpejt dhe autorët e kësaj të marrin dënimin e merituar. Kjo ngjarje mafioze, kriminale ka vetëm një emër, atyret që nxisin gjuhën e urrëties dhe që kërkojnë të godasin frymën e fuqisë të demokratëve në zonën e qarkut Shkodër. Unë i bëj thirrje, ose bëj Odirit, që të jenë të pranishëm në qarkun Shkodër, 30 ditë para zgjedhjeve lokale. Vetëm një ditë më parë në vaun e Dejës, ndodhi një krisje e radhës brenda Partisë Demokratike. Kandidatët për këshillin bashkiak të listës së Ali Beajt dolën në mbështetje të kandidatit të Berishës, Zef Hila, dhe kundër kandidates për kryetare të bashkisë së vau të Dejës, Klementina Drinit, nën siglën e partisë së tyre, PD zyrtare, ndërsa në logën e Partisë Socialiste për Bashkinë e Vau të Dejës, kandidon Kristian Shkreli.